Zëndra, si shumë zëndra tjera me tajmë të mbrendshëm, pra që prodhojnë hormone, si një në popull, është ndodhë në qafë, është një zëndër shumë e vogël, ka formë të fluturës, por ajo regulon shumë funksionin e jetë. Njën për tyre është metabolizmin, pra me spjegu ma thjesht për të shikusit, është e regulon shpejtësinë e kryerjes së proceseve, pra është sikur gazin e automjete. Nëse prodhon shumë hormone, atëherë i japim gaz më shumë automjet hec më shpejt, çdo gjë kryhet më shpejt. Nëse nuk prodhon hormone të mjaftueshme, atëherë sigurisht më heq këmbën nga gazi i makina nuk vazhdon. Makinave edhe nuk hec. Ose hec shumë kadale, nuk kryen të gjitha funksionet siç duhet me qenë në jetën normale. Po ka edhe smundje të tjera përveç kësaj, janë për shembull nodusët nyjet. Janë disa formacione mrenda gjendrës tiroide, si se nuk duhet të jenë aty, kryesisht. Pastaj prej këtyre mund të rrjedhen edhe tumorët e gjendrës tiroide, pastaj problemet tjera me infeksionet e gjendrës tiroide që janë më të rralla me virus apo baktere. Por këto tri, katërt parat janë kryesore, pra prodhimi i tepruar i hormonëve gjendrës tiroide, zvoglimi i prodhimit të saj, noduset dhe kancerët e gjendrës tiroide. E gjitha këto mandej shumë dikon, është një temë veçantë, gjendja tiroide gratë shtazëna, po s'mund të gjendja tiroide të gratë shtazëna. Kjo ndikon? Shumë. A të prekin pra me qenë se veç u qelë si pjesë, të prekin këtë? Si ndikon të gratë shtazëna? Për ta kuptuar këtë është mirë nalemi pak për të smundjet. Të smundjet e... Po, pa dyshim. Shremëll, sirat janë simptomet apo diagnostifikimi. Pastaj e kuptohet më lehtë edhe të kalojmë te kjo pjesa e shtazanisë. Mos ta harrojmë më vonë ta përmendim. Nëse kemi prodhim tepërt të hormoneve gjendës tiroide, atëherë pacientat simptomat apo pacientat ankohen që i kanë rënje të flokëve, humbje të peshës, zemra rrah shumë, ai thon palpitacione, thot rrah zemra shpejt, njerësi të ndurt, pra si shihet si start fillim, gjithsesi punon më shpejt, është gazi gatin maksimum. Gjithsesi punon shpejt, kanë barkësitë sepse zor punojnë më shpejt, humbin peshë për shkak çdo sen shkrihet më shpejt, metabolizohet më shpejt. Domthonë këta pacientë na vijnë me shumë të holla ashtu dikur ndonjëherë, me njerësitë të mëdha, me nervoz tepërt, plokështi, edhe kur takohemi me të përdore, na nxitën dur për shkak njerëz që kanë qenë të ngjërsitur. Këto janë simptomat të këta. Ndërsa të këta që nuk prodhon mjaftueshëm hormone gjendës tiroide, që quhet hipotiroza, disa i thonë edhe morbus smundja e Hashimoto's. Po. Atëherë sepse janë disa antitrupa të cilët e dëmtojnë zonën tiroide dhe nuk prodhon mjaftueshëm hormone, që smundja e autoimune. Atëherë kur skem këto hormone nuk kryen metabolizmi. Atëherë edhe këta pacientë kanë. Kjo është e kundërta e kishte. E gati kundërta, po disa simptome kanë përbashkëta. Përbashkëta kanë lodhin, plokshtin, rënjen e flokëve. Por për dallimet që jo, për dallim të asaj kemi shtim pesh, jo humbje pesh. Bile disa thonë edhe ujë me pi, disa pacientë thonë po trashëm. Mund të më qenë edhe probleme me gjendën tiroide, pra obeziteti, trashësia. Të kenë parasysh ndëgjuesit tonë nëse kanë probleme me trashët pa konsumu ushqim të tepruar. Bile disa tentojnë të majnë dietat ashpra, edhe prapë të shikojnë një herë të lajmëron të mjeku të bëjnë analizën e hormonëve gjendrës tiroide. Pastaj në në konstipacion, mesin kaps, e kundërta kur prodhon tepër, e lodhet madhe lëkura tash këta nuk është e njerësisë, por është lëkura e durëve është e thatë, edhe sidomos edhe themrave. Bile edhe vetullat, pjesa e fundit e vetullave, ankohen disa pacientë që po binë. Po lodhja, për gjumja, do në gjithë, gjithë se më punën ka dalë. Bile disa pacientë në vinë edhe në kolicë për lodhjes madhe, edhe në karocë. Kur fillon trajtimi, mas disa jave ata përsëri, fillojnë të marim vetën dhe të esën, edhe fillojnë të dalin flokët, fillojnë të humbin pesh, e tjera. Dërsa, në dusët, thamë një disa formacione, mrenda gjendrës, që regullim i formës e gjendrës tiroide mrenda, të cilët kryesisht nuk janë të rrezikshëm. Në 99% rastëm nuk janë të rrezikshëm. Disa nga ta mund të shëndrohen në tumore, por shumë rrallë, në kancere, shumë rrallë. Mund të përmendi se kjo smundje të gjendrës kryesisht i prekin gratë, më pak meshkujt, dhe du të themi se çdo e katërta grup ka kësi noduse. Pra nuk du të
sqetson ato gratë, apo ato burrat të cilët kanë në duse, nyje, në gjendën tiroide, pasi që çdo e katërti njeri gati, çdo katër femër ka këto në duse dhe kalojnë shumë mirë, vetëm i përcjellim një kohë dhe pastaj vazhdojnë jetën e tyre normale. E katërta ishte me gjas tumoret dhe tumoret. Kanceret. Tham, kanceret e gjendës tiroide nga këto në duse, nga këto në duse, ndonjëherë mund të shëndrohen e kanceret e gjendës tiroide, për fat të mirë 90% janë kancere shumë të këqija, 90%, ndërsa mbi 99% kancerët e gjendës tiroide janë shumë të mira, trajtojnë shumë letë, fillon me operim, fillon me operim, pas taj mund t'i japim jod radioaktiv, por zakonisht nuk shkojnë me kemoterapi, si që tumore tjera, praktikohet për tumore të gjirit apo të mushkrive, dhe kalojnë mirë, kemë pacientëve mbas 30 vjetë, ende i përcjellim, janë shumë mirë, vazhdojnë jetën e tyre normale, pra në tumoret më të mira që apo kancerët më të mira që. Vetëm 90% janë ato shumë tumoret shumë të këqija që për fat mirë deri tash kum pa vetëm një rast në Kosovë. Provoja ime, me siguri mjek të tjerë kanë pa edhe raste të tjera, po provoja ime e ka pa vetëm një rast, një i moshuar mbi më duket afër 90 vjeçar që ka parasit. Tjerat janë shumë të mira dhe kalojnë shumë mirë pacientat, e ndin veten shumë mirë. Nuk kanë frikë sepse ja u shpjegojmë që do të shkojë mirë, do të rrim gati, mund të rikthehen. Pra, përsëri nuk ka me kemoterapi, zakonisht në ato përsëri rase nuk përdorim kemoterapi. Jam shumë të mirë. Është kënaqësi të informojmë gjithë shikuesit se sidomos gratë që ta zënë, kishte propozimi ime apo këshilli ime kishte qenë çdo çift para se të planifikoj krimin e familjes të bëj analizat edhe bashkëshorti, edhe bashkëshortja, dhe t'i bëjnë analizë, sidomos gjendës tiroide të bashkëshortit të gruaja, edhe të prolaktinës, se ajo ndikon në mos mbetjen shtazane. Pasi që mjaft raste të mos mbetjes shtazane është problemet me gjendën tiroide. Nëse ke prodhon tepër apo të pamjaftueshme, e kanë gratë shumë vështirë të mbesin shtazane. Edhe nëse mbesin shtazane, gjasat janë mjaft të mëdha të vijë deri te aborti, humbja e fetusit e bebës në bark. Kështu që kështë e qenë mirë nëse kanë këto simptome para shtazanis, po dhe gjatë shtazanis, të lajmëron me herë të endokrinologu dhe t'i bënë këto dhe të trajtojnë mos të vijin dhe i të humbja apo aborti. Apo nëse kanë probleme me shtazani, të testojnë edhe gjendën në tiroide, të bënë edhe hormone prolaktinës, të konsultojnë me endokrinologun, edhe besoj që thamë trajtimi është 2-3 euro në muj. Nëse ata vazhdojnë me trajtime strajta, si që IVF-i, do të dështojë pa u trajtu problemi ku është fillestar. Hormoneve. Pasi hormonet rregullojnë edhe shtazanin, edhe rritjen e fëmijët mbrana në bark nënës, edhe pasi që lind, gjitha hormonet ndikojnë e rregullojnë krejt metabolizmin, krejt zhvillimin, rritjen e fëmijët, krejt kryet përmes hormoneve. Pra pse mos të trajtohet me një terapi shumë të lirë 2-3 herë, edhe të hinë gjitha këtyre probleme me IVF, kur mund të trajtohet shumë lehtë me 2-3 euro, nëse e kanë, nëse kanë probleme. Nëse kanë probleme me gjendën tiroide. Mos mendojnë që ti marrin këto hormone do të mesin shtazane se nuk kanë probleme, atëherë bëjnë problem edhe më të madh shkaktojnë.